إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Allahun Gjellë Shane, falendrojmë për ti ndim dhe fale kërkojmë. Atë që udhëzon i madhi Allah nuk ka kush e shtërmon, dhe atë që e shtërmon i madhi Allah nuk ka kush e driton. Salavatat, selamet, për shëndetet tonë, e drëgojmë Muhammedit Alehi Salatu Salam, familjes e ti të ngusht, shokve të ti, fisnik dhe trima dhe mbi ata musliman të cilët e dëshmën vetën me fjallin La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Gjema të pranishëm, nësot këtë hudbe do të shpjegojmë një hadith të pejgamberit alayhi salatu wassalam, ku hudbën e kalum e cekëm si kalimësit këtë hadith, andaj sot do të shpjegojmë me fjalë të shkurta këtë hadith madhështor të pejgamberit sallallahu alayhi wassalam. Ky hadith gjendet në librin e Tirmidhiut, në librin El Xhami, po ashtu e transmeton edhe Ibn Hibani, po ashtu edhe Sheikh Albani, thot që është hadith i vërtet. Këtë hadith e transmeton një sahabi, i cili ka emrin Ebi Berze el-Eslemi. Thot, ka thonë për nga mire alehi salatu wassalam, La te zula kadema abdin jaume l-kijama hatta jus eluan erba. Për nga mire alehi salatu wassalam, këtë hadith neve në thot, nuk ka mundësi të lëvisë kom të birit Ademit, kom të njeriut, deri sa mos pytët për katër gjona. Ditën e kiamet e gjemot të pranishëm, kretë do të dalmi, prit Ademi a.s. deri të njeri i fundit. Andaj kretë do të dalmi ditën arasatit, ditën e mahshirit, atë ditë e cila ka me qenë 50.000 vjetë ditë e gotë, kretë do të dalmi para Allahu Gjellëshanum. Andaj, nuk ka mundësi me lëviz koma jote, koma ime, koma e njerëzive, nuk ka mundësi as me hik, as për në gjennet, as për në gjennem, deri sa mos pytemi ne për katër punë, për katër gjera. Për pos për nga mërtë, thëjnë ulemat që ata nuk kanë mu pytë, edhe ata 70.000 veta të cilët ka arë në hadith, që 70.000 veta do të hinë gjennet, pa dhonë logari, pa dhonë hisabë. Pa u pytë, ata kanë me hinë gjennetin e Allahut Gjellëshanë. Kurse njerëzit e tjerë, se cili prej nesh do të pytët, nuk ka mundësi koma jote me lëviz, as me hik, as për në gjennet, as për në gjennem, dheri sa mos pytësh për katër gjona. E tash, i menë që është a i njëri i cili, ku ta dinë se kam u pytë për këto punë, për këto veprat, andaj janë njësë prej tash pregaditët, përgatitet me i dhonë gjevab, dal nga dal këtyre e punë që nga ka pyt për nga mire alehi salatu selam, apo që nga ka kalzu për nga mire alehi salatu selam, që Allah u ka me nga pyt. Andaj ty, si musliman, e ki për obligim, për çdo dit me pyt vetën tënde për këto pytje. Andaj, si e kalove, si duesh me i dhonë gjevab. Nëse ti tash fillon me i dhonë gjevab këtyre pytjeve, nëse ne fillojmë i dhonë gjevab përgjigje këtyre pytjeve, do të kemi ma letë ditën e kiametit. Nëse prej tash ne imsojmë këto pytjet, e kini pa në zonësi, kër i dim pytjet ma herët, e ka shumë letë me shku me dhonë provimin, ama kër nuk i din, e ka pak si zonë. Andaj, për këtë shkak për nga mire, alej salatu selam, thotë, letë e zula ka dhe ma abdin, nuk kam mundësi kom të birit Ademit, me lëviz, as me hik, ditën e kiametit deri sa mos pytësh për katër punë. Do t'i shpjegojmë sot dy punë. E para punë është, an umrihi fima efna, jetën tënde, o ti musliman, o ti njëri si e kalove. Pse, po na drejtohet për nga mire alej salatu selam, që Allah o ka me na pytë, për një punë që ka është me e shtrejnë të ti, nuk ka me të pytë ty për grunë tënde, për evladin tënde, për pasonin tënde. Pasonia, gjemotë të praniqëm, krejt në edhim, vjen edhe shkon,
E ki pasonin, mundet me shku për mundesh me e këthi, për jetën tënde si e kalove. Jetën tënde si e kalove, sepse jetën tënde të rinin tënde nuk mundesh me e këthi. Ditën e djeshme ta mundesh me e këthi ti sot, jo. Rinin tënde a mundesh me e këthi ti sot, jo. Plesh shpesherë thënë, ti shakon sot i ri 18 vjet, 20 vjet. Ama nuk thejet ma. Për këtë shkak jeta jote është me e rëndësishme. Është me e shtrejnë të ti jetën tënde, ti qka i ki bo 50 vite. 60 vite, 70 vite. Ti këto net qka i kalon, këto dit qka i kalon, këto javë qka i kalon, këto muaj qka i kalon, këto vite qka i kalon, Zoti ka me të pyjtë ty, edhe mu. Si i kalove ato netët, e kalove natën duke adhrua Allahun, e kalove natën duke bo të sbi Zotin, e kalove natën duke bo punë të mira, e kalove qatë ditë kër shkove në sabah, në punë, e kër u ktheve, kër e fale gjumon për këtë ndeje, sot në qka jemi, Zoti ka me na pyjtë dytën e kiametit. Ti, pse shkove në gjami? Ti e ndave kohën shkove në gjami, nejte një saat, gjimë saati, e shkove dhe erdhe një këndin me fali këndin, shkove dhe erdhe me fali akshomin, andaj për shdo pun, për shdo dit, e për shdo natë, Zoti ka me na pyjtë. Edhe Zoti ka me na pyjtë për qatë sahat, qka ne në heri bim pishman, për qatë sahat, dzes, e cila ti ke vjedhë, ti ke gënje, ti ke bo zina, e ti ke bo korupcion, e ti ke bo ketë, e ketë, edhe për qatë sahat, qka vetëm Zoti ka me të kapo, edhe për qatë sahat ka me të pyjtë Allahu. Ti ndoshta, mund është me thonë jo vëllaj se kam bo, ama i ki dëshmitarët me veti, i ki me laqë që ata kanë me dëshmu ty, për veprat e tuja, për qatë natë ti qka i ki kalu në punë të këqia, për qatë ditë ti qka i ki kalu, duke vjedhe, duke i mashtruhe, duke bo zullum, Allahu ka me të pyjtë ditën e kiametit. Gjema të pranishëm, jeta jonë, onë shumë e shkurt, ne me ndonë që është e gjatë, në krasim me, nëse ne ndonëmi dhe i shikojmë, popu që kanë qenë para nesh, Ademi a.s., Nuhi a.s., popu pejgamber të cilët kanë jetu me vite, me qindra vite, në krasim nëse ne i krasojmë, onë shumë e shkurt, se pejgamberi a.s. thotë, a marë umeti bejnë e si ti nëse bejnë. Jeta umeti temë është mes 60 dhe 70. Ti duke të shumë e gatë, po në shumë e shkuz. Oshë jaumën e ubadi, jaumën Allahu Gjellëshanu, e cek jeta njëriju të është një dita po gjysëm dite. Një buri menqëm, kalon pra një plake, e cile apë kanë që e ka shti e vladin e vetë në tokë. E vladin e vetë e ka shti në tokë me drutë e veta. Edhe i thot ki plaku, ki i menquri, pse për ka në i plak? Oj nan, oj tez, oj hal. Kjo plaka i je përgjigje dhe duke thonë, thot e përcola djalin tem në rini, shkoj të Allahu Gjellëshanu edhe duke qenë i ri, nuk u knaqë, së kurse për knaqëmi në ne, qka jetojmë ka 2.000, 3.000, 4.000 viteve. Po shkoj i ri, ki plaku i thot, sa vite i ka pas djaliot, thot i ka pas 500 vite. 500 vite i ka pas, në konë asoj plake, ka qenë su kërse sot që e vladin tanë ti me eshtin dhe 5 vjet, 6 vjet, e 7 vjet e kështu me radhë. Ki buri menqëm, ki plaku, i thot, oj plak, oj non, oj hal, thot, mos u mërzit, se ka më arë një popull, ka më arë një pengamer, të cilën kanë me jetu ata mes 60 dhe 70, 70 vite, 60 vite, sot ne jetoj maqë, kush shumë pak jeton 80, 90, e kështu më rrallë. Shumica tash në 60, po vdesin, shkojnë të Allahu Gjellëshanu. E kjo plaka e thot një fjallë, po të vallahi, nëse Allahu ma mundëson me jetu në të vite, ma ata njërës që ato 60 vite i kështu kalu vetëm sejsh dhe duke i bo Allahu Gjellëshanu. Gjema të pranishëm, jeta jonë është shumë e shkurt. Jeta jonë është 60-70 vite. Andaj, Zoti neve ka me na pyt për rinin tënde. Prej momentit që ki dalë në dunjom, e deri momentin që ti e jep shpirtin, Allah ka me të pyt për qatë dit e për qatë nat, e për qatë muj, e për qatë vite. A thu valë, ne i kimi kalu,
në punë të mira, apo a thu valë ne kemi kalu punë të këqia. Nëse ti i bje pishman, nëse ti nuk donë me dhonë gjeva për qatë saha, qka ti ke bo zulum, qka ti ke gënyu, qka ti ke bo korupcion, e sot Allahu Gjellëshanu nuk të ka marrë në pyetje akoma. Për këtë qka e jotja është tash, ti me fillu me bo istikfar. Me thënë o Allah, mi falë mu gjunahët e mija, mi falë mu gabimet e mija, dje, para një vite apo para dy viteve, qële një fletonre tre, qële një jetë tre, edhe mbush e fletonre në tënde me punë të mira. Leni ata punë të këshia. Leni se Allah ka me të pytë, ama nëse ti nuk i bje pishman Zotit. Nëse ti nuk bje istikfarë, Allah ka me të pytë, ama nëse ti i bje pishman, ban istikfarë, Allah ti ndryshon nga punë të këshia, ti ban punë të mira. Kjo është rahmeti Allahu Gjellëshan. Për këtë shkak gjemot të pranishëm. Kjo është nasihat për veti. Punë që ka i kemi bo, deri dje, ti lojmë. Andaj të fillojmë ta qilmi një fletonre tre, sa Allahu ka me na pytë për këtë vite, bile këto vite që ka kemi deri vdekje, të punojmë, të mbush një fletonre në tonë, jetën tonë me punë të mira. E dyta, pyetja e dytë që Allah ka me na pyetë ditën e Kiametit është anxhesedi i fima e bla. Për shëndetin tënd, trupin tënd, çka veprove? Që ti që Allah o Gjellëshan të ka dhonë sy, ti që Allah o Gjellëshan të ka dhonë vesh, ti që Allah të ka dhonë dur e kom, çka të ka dhonë goj, të ka dhonë shëndet, çka veprove me shëndetin tënd? E falendrova Allahun, e mohove Zotin. E falendrova Allahun Gjellëshanu për këto sytë që Allahu t'i ka dhonë, apo ato sytë që Allahu t'i ka dhonë, ti ke shku ke bu haram, gjemot të pranishëm. Shëndeti është dorën e Allahut. Shëndeti, trupi jotë është pranë e Zotit tanë, nuk guzojmë ne me lujtë me shëndetin tonë, sepse nuk është pranë e jote, është pranë e Zotit. Zotit donë, banë qka donë me shëndetin tanë, se ajë ty t'a ka dhonë, edhe ajë mundët me t'a marë. A ti ka dhonë sytë, qka ti me shfrizu për punë të mira, ti me lexu fjallën e Zotit, ti me i pa familjarët e tu, ti me punu me ato sytë, me shiku të mirat e Zotit, e jo me shiku haram, e jo me dhe me ndëgju haram, e jo me prek me du të tuja haram, e me kom të tuja me shku venit harame. Allah, nuk ti ka dhonë këto të mirat, qka ti ti shfrizosh për punë të këqija. Allah, ti ka dhonë këto begati, këto mirësi qka ti të shfrizosh për punë të mira në këtë dënjo, sa Allah ka me të pytë për shëndetin tanë, ditën e Kiametit, jo muslimant, jo besimtarët, kur kanë me i pa dy kafshët, dy hajvan, të cilët në dënjo njëni me tjetër njën për la, edhe tash, ditën e Kiametit, dy desh, a i cili ka pas brina, në dënjo, i cili ka mshua hajvanit tjetër, dashit tjetër, e këj tjetëri, ditën e Kiametit, ka me mërë hakun. Ka me mërë hakun për shëndetin e vetë, së është dëmtu në dunjo, hajvoni. Edhe Allahu Gjellëshanu do t'i banë hi e plunë. Do t'i banë hi e plunë edhe nuk kanë me dhonë vlogari. E jo besimtari, jo muslimoni, ku do t'i shef këto njerës të cilët nuk japin vlogari, kanë me thonë, ja lejtë një kunë të raba. Ah, që Allahu të më kështë e bo mu dhe, hi e plun, që mos t'ja për logari ditë në Kiametit. E dini pse jo muslimonit do t'a thot këtë fjallë. Ti shabu edhe në hajvan, edhe i shabu hi e plun, edhe nuk ja për logari para Zotit. E dini pse? Për shkak se sytë e ti, veshët e ti, durët e ti, komët e ti, ja ka në bush fletonërën tit me gjunahë, me mëkate. Edhe është do njeri, ku do dole para Allahut, do të lakmon, do të dëshiron që mos t'i kësha pasë sytë në dunjo. Pse? Se fletorën e ti ja ka mbush me gjunohën. Mos t'i kësha pasë veshët e mi në dunjo. Se me veshët e ti ka dëshmu rrenshëm. Ka ndëgju haram. Mos t'i kësha si cili prej neshtë ndoshta. Dikush ka me lakmu, ka me dëshiru që mos t'i kësha pasë durët e veta në dunjo. Pse se durët kanë me dëshmu për Allahut. Që a di që ka ke malë korupcion, që ka ke vjedhë, që ka ke gënyë,
atë diçka ke pi alkohol me atë gojën tënde, me atë durët e tuja, me atë komët e tuja, kanë me dëshmu për Allahu Gjelleshanum. E se cili për nesh, do të lakmonde dhe do thot, o Allah, ja lejtë një kundu të në raba, o Allah, atë isha bojnë edhe unë dhe, su këse këto hajvanë, që nuk japë logari i para me këtë shëndetin tanë. Për këtë shkak gjemot të praniqëm, këtë shëndet që Allah të ka dhonë ty, nuk guzon ty me lujtë me shëndetin tanë. Nuk guzon ty me evra, me prej, me e thejë shëndetin tanë. Le të këtu luen fusekum, mos e mbyt një vetën tuaj. Allah të ka dhonë këtë shëndet, që ka ti me falendru Zotin, me fal namazin, mi punu pun të mira, mu largun nga, nga pun të këshia. Për ndryshe, për këto sytë, për këto veshë, për këto durë, për këto komë, kemë u përgjish para Allah, ditën e kiamit, anë gjese di fima e bla. Shëndetin, trupin tanë, që ka veprove. Ku e harxhovesh trupin tanë, ku e harxhovesh shëndetin tanë, a thu valë, që ma të forë që Allah të ka dhonë ty, e ki argju me punu për familjen tënde, apo e ki argju me shku me bo haram. Andaj, edhe kjo pyte, nëse deri sot, nuk të ka pyte zoti jotë. Andaj, fshinjat kalumën bënd të ube, edhe prej sot me këtë shëndet që Allah të ka dhonë, jepi përgjigje shëndetit tonë, më të tje, edhe thujo Allah, une me këtë shëndet, me këto sytë e mi, me këto durtë e mi, ka me punu vetëm punë të mira. O Allah, deri dje, qka ka marë korupcion, e qka ka më vjedhë, e qka ka më rejnë, e qka ka më bo këtë e këtë, o Allah, po baj istikfarë, po baj taube. Andaj prej sot, qëllë edhe ti, një fletore tre, edhe thuj që une me këtë shëndet, do të punoj punë të mira, do të afroli namazin, do të agjiroj, do të lezoj Kur'an, do të shkën gjami, e do të baj këtë e këtë. Andaj ne lusim Allahun Gjellëshanëm, që Allahu, këto të mira që neve në ka dhonë, ti shfryzojmë për punë të mira. E lusim Allahun Gjellëshanëm, që mëkatët e tona, ata të cilët i dim dhe ata të cilët nuk i dim, Allahu ma këfrët e në banë. Gjennet e lëfrëdojës, nasib të në banë. Amin, wa ahi davana, alhamdulillahi, rabbil alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sukrëse e ceka se ato pyetjen e tretë dhe pyetjen e katërt do ta shpjegojmë me lehen e Allahut nëse jemi shnoshë rat, javën e kaluam. Javën tjetër. Ne jemi sot ditën e xhumës, sevap i madh, me çu salavat mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam, ai musliman i cili çon salavat një herë, Allahu dhe me laç do të bëjnë dua 10 herë. Për atë musliman, ne qëmë salavat duke thonë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salajta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, innaka hamidu majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, innaka hamidu majid. Rabbena atina fi dunya hasana wa fi l'akhirati hasana wa kina adhabana. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wal ita'i dhil qurba wa yanhanil fahshai wal munkar wal bagh. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.